Veç ta bësh gjuma. Çdo gjë rreth neve po shkatërrohet. Luftën gjithmonë e kemi pasë në shpirt, në mendje. Evo loptë, piç kalli matër, beshi të ga, beshi! Qyteti është i mbushur plot ushtarë sërbë. Të kesh kujdes. E di bacis, është rrezik. Mirë, hajde burra, mirë se vini. Bardh, na është ngushtu toka, duam luftë. Lufta nuk ka vetëm fjalë. Po e dim që s'ka kthim mbrapa, e dim. Nga cili vend jeni? Jem nga një fshat kufitar me Shqipërinë. Në hartë e kemi vetëm një vijë, por në zemër jemi një komb. Šta radiš ovdje, stari? Što radiš ovdje, jebem mu mater? Diži se ovdje, jebem mu mater. Diži se! Si ka arritur deri këtu? Kam dy ditë në mal tu mshef. Tani jemi shqiptarët, ne nuk e lëmë njëri tjetrin mbrapa. Qysh e ki emrin? Po du me marr hak për gjyshin tem. Lufta Arben nuk bëhet vetëm për hakmarrje. Kam bërë të pamundurën Agron, mund t'i merrni. Më mirë, më mirë pak se hiq. Po du me kthy në fshat. Du me ditë a e kam gjyshin gjallë a dek. Pozici, pozici pičku ti materina, pozici jebem ti shqiptar. Bravo burra. O, mirë se erdh. Hajde lum. Jep jo burrë. Ua burra, lufta është e rëndë dhe e gjatë. Po shyqyr Zotit që e kem Shqipninë e po na furnizon me armë. Pa Kosovë, Shqipni burra s'ka. Po edhe pa Shqipni, Kosovë nuk ka. Po është e vërtetë, komandant. Ne jemi me ju deri në çlirim. Jam i gatshëm m'u bashku në luftën për çlirimin e Kosovës. Po ti je djalë i ri, mor Arben. Po e njoh shumë mirë. Të jepi garanti me jetë. O komandant, e dim këtë rrugë përmendsh. A jemi të gatshëm? Po, komandant.